A mendoni se lehtësimi masave do të rrisë mundësinë e një vale të dytë infektuarish? Jo, kur, kur zvjen më. Kod s'ke fop në Shqipëria, Shqiptari ju gjithmon kod s'ke fop. Nuk e gjengjë. Për e di, unë jam 70 vjeç, jemi shumë dhe forte, kemi imunitet. Jemi të ma hishë, ma qarë frikë, liqë, me ja kemi hefë. Do bëhemi më të fort akoma. Korona nuk thejet ma tani, për nuk ka korona, dhe që korona e ka tani më shpirti dhajtë atë. Tani janë në punë qeveritare që do në bënë politikën, nuk ka korona. Unë s'kam për ma, s'kam jetën time, unë s'kam për një qitë partë vogël dheri tani. S'kam frikë, unë s'kam për asë një qitë partë dheri tani. Shqiptarët janë të lundur, do të jetojnë të mamë si njerës, nuk kanë asë degja, asë munja, asë diska fare, janë të mamë shqiptarë. Gjak shqiptarë, s'kam stres fare, se qaj kam timi fare, gjësë të rëgjeckëm, nuk e qaj kokën fare, prapi fort do t'jemi. Në ju pafshin. A ku po që e hodën? Po e në po. Po të timi fare? Ja, nuk kam frikë, nuk kam frikë. E dhe vëj punën të allot të mbrohem nga këto masa gjë. Tashja do hiki, për shala se do hiki, besoj. Jo, nuk kam frikë. Nuk e besoj duhet hiki. Si të gjithë gripët e tjera që ka ratë më shkjera të rënda me kohë të më thëmë. Që një reshke me shprejt gjithë banë? Jo, duhet lehtësim. Sma do mëndja, rini të gjithë. Asë një nuk ka shonëse, ka shvatë edhe që gjithë kalonë. Edhe kam parandinë. Deve do të majmë maskat, është për mirë në popullet kjo punë. Nuk është për punë e ministrit. Kjo është për gjithë ropë që stojnë jeta. Shërë që apo bëtë Italië dhe Spanjën dhe dhe tira. Jo, prijeri, jo, ava shavash, për të rëli. Ma në distancë një origjinit, ke kujdes për vetën e vetë, jo për kriminisë, se kriminisë rruat për neve, ikën dhe... Policia në SBA ka filluar, është përndan maska falat sytetarëve, nërsa policia shqiptare ka vendosur gjoba, pra ta shdari për... Jo, për tani gjoba gjunab, se shqiptare dhe i gjoba do, në shukara. Po t'ja bi këshilë. Jo pëse s'me në njërë, dy e shikojë, te ke ka të identitetit. Qdo njëri din me ka të identitetit. Ato e kështë mërve që robi, ato e një biti. Njërë, dy e treve, jo për njërë bankë. Edhe ka dhe s'ka dhe s'ka lekti blejë. Një është të rritur edhe një lekë, një paldereza, informasi. Edhe ku di gjejë, pa pu, më rëmë sa të të hedhë. Por, ama, të shtrëngojnë ku firin, të kontrolojnë kur vinë me avion, si që ka dhe ta kështë bërë më përpare se kështë e uriqë. Dhe gjithë shtetje ka kështë. Edhe të kontrolojnë me anë mjekësie, me aparate, me gjitha. Shemë dhe ka x, që në imë, në vetë të marë. Ta, të marë në vetë, më të lejo një që në direkë spital, në kështë.